E nisëm në Paris me Omer Kaleshin, vazhdojmë në Vienë me Samir Pirgun, pastaj në Santander me Andri Salën dhe shkojmë në Shëngjin të Rapsodia e Shefredit, sepse këta janë shqiptarët e mrekullueshëm, ata që nuk bëjnë vetëm muzikë të mirë, por edhe pikturat mira, edhe kuzhinë të mirë, edhe politikë të mirë, ata që na e bëjnë Shqipërinë të mrekullueshme. Shqiptarët e mrekullueshëm në YouTube, Dritare me Rudinën, bashkohu edhe ti, tregom historinë tënde.